Ngricat dhe i ftohti sulmojnë këtë vend në ditët në vim paralemrojnë temperatura rekord. Temperaturat në disa pjesë të kinës përfshirë provincat, Shanksi, Hebei dhe Liaoning, kanë rënë në nivelet më të ulta ndonjëherë, ka raportuar transmetuesi i shtetëror të dielën. Qyteti i Çun mund të regjistrojë temperatura edhe më të ulta se sa minus 49.9 gradë Celsius, e cila është regjistruar vetëm në janar të vitit 1980, kanë thënë meteorologët. Ministria e Bujqësisë ka vënë në zbatim përgjigjen emergjente dhe ka kërkuar nga autoritetet të kenë gatishmëri pajisjet për heqjen e borës dhe akullit. Rezervat e thënë duket duhet të sigurohen paraprakisht për të garantuar që termocentralet do të jenë funksionale në periudha kritike kanë thënë autoritetet të premten presidenti Xi Jinping ka bërë thirrje për përgjigje emergjente nga të gjithë për motin e ftohtë rrugët me akull dhe mergullat e mëdha kanë rezultuar me shumë aksidente tragjike